Oh, jetë. Una e vin më shpesin që digjit që qkojnë në minim për me lirë rrugën ty. Una dejan më shpesin digjit për me lirë rrugën më. Fitoj efi, e efi kajnë në tëtë. Që si dejt që tu më në tjetër, nuk i vin në kajnë në minim. Po mirë, s'ka gjë. Pra, që nesër, nuk nominohet e. Po nominohet të martën për shtunë. Këtën? Efi. Mos... Po ja frohet më shumë finalis. Kja është ideja. Efi. Mose, shiko, mose rritë shumë më ndjen për mua, ta them dhe njerë. Po pa në i bërë një zua e këtë bëja. Mose rritë më ndjen, s'ka lidhje. Unë nuk kam bërë me atë parësish dëshirës, nuk kam bërë me atë ambicija ishtë forë sa tari finale. Kështu që... Më të pyta, lejo... Për mua rënë cika t'i është ti. Kështu më vëndet dhe njëherë, po pa, për që po vëzikoj, po të vëzikoj. Që më duhet me hinë në menim kohë. Po mirë, mos kaq. Nuk ka problem. Po se çoj kërkse. A ka më dhe bezarve. Se kur dojnë diskutimet nesë në prajmë, në është ndurë të e që dhe me bëhen. Qo se dhe me omarë në mua, e ka të hupën. Qo se dorin heshtje, për për ka të hupën se dhe bëhet, dhe dhe mërzitë dhe dhe kërkojnë vetë me dorë për shpjetë. Në kërë. Në është kanë vashtitë sajtë, si dhe në e me lytë. Të hapër jeti që e kemë këtë busë që eshe në shpi. A të në shpi janë edhe të pritë. A du me sojë njësë. Po, Luj, mos po bën gabim në këtë gjë. Po. Ku di unë? Zdu të të këshu, se gjithmonë ke bërë, edhe kur unë s'kam pas besim, ke pas drejtë, po... Ku di unë është qikë delikate, si situatë. Se kuptoj që e bëm për lojë dhe do mua në finale kjo së diskutohet, po... E më të e pallë që e vjerë të turë. A shtu i kanë veti fartë. Do të me e nalë. I ke dhe arsyet e tua, se i ke dhe... Për lojë, ka mundë që arsyet e shpotim. Për lojën, pra, të po thëmë. Ku di unë mund, dhe sa të jepet kërë diskutim që ta marri vesh dhe ajo, unë nuk jam e qetë, se duke cë ku për e bëjmë gjëra mba për krave. Si të bëha si gjë. Edhe së dua... Ti si të bëha si gjë. Absolutisht asë një gjë. Në të bëhë. Për që e zilja? Unë të kishë vendosër të dje që e do të unë, dhe unë të vendosë ratë të mëndë. Këmon. A edhe unë dhe se të di që një shpushtë të bërë. Unë lujta edhe për vedi edhe për kjojnë. Unë a efin për kjojnë, unë a dejan për vedi. Një anë a dëhukte. Djanë, këtë shkonë ti si problem? Hmm? Këtë shkonë si problem për vetëm, më da shkonë problem për ne, për e për vetëm. Po, shofë, da, pëse shofë du me e hekë për shvijet. Të lidhë. Unë i shala, po më nëminë në shpia mu. Ale nga dy vetë, më në deja. Mojnarë dhe Kristi më hapa, sa kurse nga. I të gjitha është Kristi, të flasim për nëminimi, të është që të dali më në t'i vetë edhe. Nuk merë më ata, folë t'i për deshte. Të e thash. Të thash Kristi, të flasim për nëminimi, të thash, të dali më në t'i vetë edhe. Jo, nuk merë më i thash punë. Po ku që ajo pota ime që ma dhe mati? Unë t'i edhe... Mi që si arash vetë asë unë, se nuk ditë që më aqëllë në ti. Talë është. Me rashë me ty edhe me vete. Me t'i janë që më basë që ministri prëndë që më aqëllë, që e do sa do nga unë. Së po thë kërë ishë në mërë përësja. Po, mos e ashu shumë se... Dë përja shtë në të më se... E përja që... Po, së është mirë me bëha një personi që djetë se si është... Se më nga... Kristi është kaqë.